Në një kohë që disa kultura bujqësore, kryesisht ato në fusha janë mbjellë dhe të tjerë fermerë po bëhen gati për të kultivuar ato cerës, qeveria miratoi ditën e djeshme skemën kombëtare të bujqësisë dhe blegtorisë për 2024-ën. Për të diskutuar më tej, do të lidhemi direkt me gazetarin e CNN, Mario Brakaj. Mario, përshëndes, sa para do të marrin fermerë dhe si krahasohet fondi në dispozicion në raport me vitet e mëhershme? Fondi në dispozicion është më i ulët se sa i vitit shkuar, paktën paraprakisht referuar deklaratës së djeshme nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Zonja Denaj, do të jenë 3.3 miliard lekë në dispozicion për skemën kombëtare të bujqësisë dhe blegtorisë. Pra janë të dy kategoritë cilat do të mbështeten, ndërkohë që për vitin e shkuar, pra për vitin 2023, skema në total përmbante 5.2 miliard lekë. Fillimisht në fakt ishte 3.3 miliard lekë, por një akt normativ i rishikimit buxhetit i shtoi edhe një pjesë tjetër për ta çuar në 5.2 miliard lekë. Është më në ulje në raport me vitin e shkuar dhe shkon në linjë të ngjashme me buxhetin për bujqësim për këtë vit. Ndonse nevojat janë shtuar, kjo edhe si pasojë pezullimit të fondeve i parë, ne kemi pasur fonde mbështetëse ku kanë përfituar një numër i konsiderueshëm fermerësh, kryesisht në drejtim të bujqësisë, në mungesë të tij fondi në dispozicion, edhe nëse do të përpiqeshim ta shikonim gotën gjysmë plot, do të duhet të thonim që në fakt mbetet më i ulët dhe gati pamjaftueshëm, të paktën referuar atë synimin që Ministria e Bujqësisë ka për të mbështetur më shumë se sa 70.000 fermer. Si do të ndahen paratë, kush do të përfitojë? Pak a shumë mbeten të njëjtat shtylla, siç kanë qenë edhe në vitet e mëhershme, 8 janë shtyllat ku do të përqendrohet shpërndarja e fondeve. Ata të cilët kanë mbashtojnë lop dhe kanë mbi 10 krer, pra kushti është që të kenë mbi 10 krer në fermat e tyre, do të mbështeten me 10.000 lek për çdo lop. Ndërkohë që ata që mbashtojnë tim, ta dele apo dhi, do të mbështeten me 1.200 lek për krer, por me kushtin që tufat ketë më shumë se sa 100 krer. Bletarët gjithashtu janë përfshirë në skemën kombëtare mbështetëse, ku do të përfitojnë nga 1.000 lek për zgjua, për koshere, ndërkohë që kushti është që të kenë të paktën 50 koshere ose më shumë se sa kaq. Kultivuesit e perimeve, luleshtrydheve dhe rrushit, por rrushi i cili kultivohet në sera dhe është ai destinuar për tavolinë, rrush për konsum, do të mbështeten me 200.000 lek për hektar, por minimalisht zotëruesi, ai aplikanti, do të duhet të ketë 1 hektar tokë me taksat paguara sigurisht.